Uroj sot për vjetorin e 19 partisë son gjithë socialistëve, ky vit e ka gjetur Partinë Socialiste të përfshirë në një betejë historike për një kauzë të madhe sa edhe vetë besimi tek ëndra e Shqipërisë Europiane. Sfida që kemi është e madhe, rruga e mbetur drejt fitores e vështirë, problemet e këtij vendi të rënda, nuk mund të lë pa prekur sot përsëri rëndimin serioz të ekonomisë në kushtet kur qeveria e ka arkën bosh dhe kur tentativa e eurobondit duket tani më e dështuar. I bëj thirrje edhe një herë Saliut, Ridvanit dhe Fullanit të mos luajnë me zjarrin e qëndrueshmërisë ekonomike e financiare të këtij vendi dhe të mos mendojnë vetëm për të nxjerrë kalin e qeverisë matan lumit të këtij viti, sepse Shqipëria do të jetë këtu dhe kur të ikë qeveria.